Që bënë të radhëtim këmëtore, kur se folit? E, për shamull të radhëtim e së një qifti, në familje. Ato jënë etapa, ko për plosja, ne e kënej, mi pos me të zvjentit e të radhëtia, asë të bashërët e të shkërkën. E, pëse po menon për shamull që vjen të radhëtia, kiti? Pëse, kojta e këritë zdo kunin. Nëse vishë kështë ndonë ty, qa kështë e bojnë atë rrasë? Po, kur gjë? A i shë ndonë, për shamë, la kështë e vazhdu që ashtu? Jo, mund do... Gabimi i folet njerit njerë, a shumë herë jo. Mund të rajeme, mund ka vdik burri, ja kështë a falë me gjithë qëfë? Jo. Se? Se di. Tradhtia nuk falet, asë një herë me kur farë kushti, me kur farë kërcënimi. Nëse vishë kështë ndonë ty, larë kësaj, qështë kështë e vepru? Shife, në disa momente nuk van të veprosh me gjak nëzitsi, por ja len kohës deri sa pak ato në tru njeri u qetësohet, atëherë pyet disa vetë edhe në fund vendosë vetë si do të bëjsh me atë rrahti. Ja jo. Ja jo, pse? Se smuj, qash dhe. E, nëse ti kështë të ratu atën, e po e nëzën të ratu e ty? Ja, se kështë të ratu. Heqa? Jo. Pse jo? Pse tratia është një ndërveset patëksia. Okej. Okay. Tratorin asë i përfaqë e atë kësë nuk duhet me mojtë. Okej. Okay. E nëse e kështë doshtë shumë për shamëll femënë në grunë? Po? Nëse të kështë tratuaj, a kështë fajnë? Tratia... Edhe tratia o trati, pa morë parasysh nga vjerë. Okej. Okay. Tratia nuk falet. Po mërë onë është me të rastu e gruja, se me të rastu e një me ka një këshin. Jo, kërë. A të ka ndodhë me përjetune? Po. Edhe e qësh ka përfundu të këtë rati? Ka përfundu kesh, po të ka dhe drejtë. Po? Amo është pak qështje personali, kështë që së... Okej. Ka të zëmë, ama shumë të rastu e në femrat, apo me është kujtë si pas të e? Nuk e di, se jam në sigur. Tratim, barët për shka? Po, për shemull, gruja, femna, nëse ishe ka një rritë, që se se. Allah, pyti e shtirë më këni qitë. Qëtë e pak në vete, ashtu edhe përgjëgjë. Paj, këha e ka bu, ardhe ka bu në vetën, dhëtë me fajtu. Do më thoni, kështë e faj? Njëherë po. Dashnia, do më thonë bitë gjitha. Po, që në edhe në dakvujmë dhe moshkët në dakvujmë. Edhe qa moshkët? Edhe moshkët, jemi në edhe në dakvujmë. E qysh për bjen jo të ratëtën e, tani që ta të ratëtën femë, në do të një falë, a? Do të një falë, ma se e ta falë, edhe... Bashë për më pëllqenë që po ka zosh, dhe ajë. Në loj, edhe që ashtë të kuha e ka bud vejtë. Do më thonë ju i kini falët, pëse të ratëtën e femën? E, pa ju me siguri po. E, kush menojnë që të ratëtën ma shumë, për shumë? Qika, femë ratë apo me shumë? Si bara bara. Jo, kor. Se? Veç. Kosh do anë nuk të rathën? Ej, qa pytje? Qare? Që vrup një kohë si pytje? Pajs... Në ka ju. Pse? Pse është të rathëtje, ta së më nëshme falë, kër të rathëtë është? A me ndojnë që ishë falë të rathëtje nëse dashuria e shkonë të ebre madhe, prej një në zonë? Po, ajo po më nuk me kanë. E ti, ajo kështë e falë, burë, dashni stane? Po i falë, dashni qështë i falë, se dëmë, dashni ti. Ama ajo nëse të kështë dash, nuk të kështë ratu? E vërtet. Edhe apet ja kështë e falë? Edhe apet ja falë. Në borët, zbesoj që e kështë falë, se di tash. Ama tash dhije sa i... Kështë a pyqe e pështirë. Okej, po që të pak në vete edhe me no, e kështë e falë, ati është dhim, ta kështë e hek me kalu, me te kalu. Kur e kështë a kujtu, se besoj që kështë a hek shumë. A me ndonë që të ratuojnë ma shumë femrat, apo me shkujtë? Me shkujtë dhe. Se ndodhë kja? Po se di jena pak që është natyra. Haj bashkë kalëzë ma që t'pje qëfa natyra është jene jo që ja u kona në të na onë me në gjy? Se di dhe, po me nëj lakmujna. Lakmujnë? Syni onë. Jo. Pse? Pse jo. Jo. Pse? Pse s'foljet? A ma shumë të ratuojnë femrat, apo me shkujtë? Do t'mi vetë dikant tjetër se ditë.